Përshëndetje, unë shuam Pamela Mea dhe jam nëzënëse e klasës së 10 në kolizhin të këtë zartë Tiranë. Së fundmi, në muajnë pril, u organizua një konkurs e sen nga Fakulteti i Shkencave të Natyres me rasin e ditës së ADN-s. Nga kjo konkurs, unë dola fituese e vendit të parë nga 78 pjesëmarrës të tjerë. Eseja ime tashmë merr pjesë një konkurs në rang Evropë në Suedi. Për këtë mundësi falenderoj Fakultetin e Shkencave të Natyrës dhe shkollën dhe falenderoj gjithashtu edhe familjen time për mbështetjen që më kanë dhënë.